që u bë atentat Albin Kurti dhe ka ndonjë indici që do të kenë një atentat të ri ndaj kryeministrit të Kosovës? Ishte një situatë shumë interesante. Në fakt ne nuk e dinim që ishte marrë veprime konkrete, por u deshën hakerat e iranian që ta zbulonin një komunikim sekret midis drejtorit përgjithshëm policisë dhe agjencive të tjera të zbatimit ligjit që kemi në Shqipëri. Dhe për drejt ditën e parë lajmi u bë shumë i besueshëm. Sepse thuaj që ishte organizuar një atentat që synonte të godiste së pari Xhavit Halitit, së dyti, s'më kujtohet emri i tij, Ismet Haxhës, dhe i tretin listë ishte kryeministri Albin Kurti. Pra, unë që njoh shumë mirë se kush është Xhavit Haliti, kush është Ismet Haxha, dhe pastaj të shkosh dhe të Albini, dhe këtë punë ta bëj një shqiptar i Shqipërisë, nga zona katolike. Shiko kur është gjetë, një katolik, malsor, edhe malsor. Pra, ishin shumë element që dukej që ishte një ngjarje kaq bukur e stisur, sa me të vërtet, nëse do të kishte qenë e vërtet, do të krijonte probleme shumë mëdha. Dhe duke mos ky personazh që unë e kam njohur për shembull në këtë trillim në marrë, pa ishin gjatar ose trillimin kush e voni ose bjeshkata. Shiko, ngjarja ka ndodhur këtu në Kosovë. Pra ai është ndaluar në Kosovë. E di, po si ngjarje kush e inicie? Tani kjo është një gjë. Shërbimi sekrete serbe apo? Edhe kjo është një gjë që ende nuk është verifikuar. Por mua është bërë shumë mirë që është bërë hetim, që është provuar që ky personi nuk ka pasur plan me. Ai edhe po donte të bënte atë gjë, nuk e bënte dot. Se s'mund t'i godasësh dot tre figura të këtij niveli, një personazh tek pulli vetëm, sa do mjeshtër t'i thej. Dhe edhe snajperisti që vrau presidentin amerikan, e mbani mend, u vra. Kështu që unë mendoj që për fat mirë, nga momenti kur ishte dhënë ky informacion dhe ishin kryer hetimet, deri momenti kur u publikua, preka, se preke kishte emrin persone, ishte gjallë. Se po ti kishte ndodhur atij një vdekje aksidentale, pastaj legjenda do të ishte bërë e madhe, do të ishte bërë e besueshme. Thash, ditën e parë dhe ditën e dytë nuk ishte fotot e tij, dhe fakti që sot në një botë ku rrjetet sociale glojnë gjithandej, dhe ti, për shembull, pamja e tij mu desh të hyja në një kronik arkive, kur punonin forcave speciale të repartit 3D, kishin ngelur të bllokuar dhe ai kishte shkuar të ndihmonte. Ky ka ndihmuar po. Dhe ky kishte shkuar dhe për drejt ai përdorte edhe telefon të Malitzi, sepse në atë zonë ka probleme me valët, dhe nuk përdor as telefon të unë me kurimet te Malitzi desh ta mund ndalu. S'dia ke po një video që po qarkullon policia e Malitzi kundër një profesori të Universitetit të Tiranës? Atëherë, kjo është një ngjarje që ka më shumë se një muaj që ka ndodhur. Më shumë se një muaj. Nuk është tash. Nuk ka bërë efektin e dur dhe kjo më ka çuditur në momentin që ka ndodhur. Tjetra më ka bërë çudi unë e njoh shumë mirë Petraq Milo. Petraq Milo ka qenë këshilltar edhe i Sali Berishës, kur ishte kryeminist, edhe i presidentit Ilir Meta. Jo figurë vogël. Dhe Petraq Milo është nga jugu i Shqipërisë. Po pse më rrej ashtu Ardan? Dhe gjëja që nuk e kam shpjeguar dot është pikërisht reagimi i policisë malazeze mes mira shqiptarëve që të vizin aty, ata mund gjenin çdo tjetër për ta goditur. Por jo Petraq Milo. Nuk gjej dot asnjë shpjegim. Petraq Milo edhe po ta takosh dhe si natyrë po ta shohësh. Po nuk është goca keq kështu. Po nuk ka më është një njerëz që edhe në videon e parë që ka dalë, po edhe në videon e mua gjëja që më ka shqetësuar në histori është si është e mundur që u lan heshtje edhe nga kryeministri jonë i Shqipërisë, aq më tepër kur kryeministri i krahut tjetër është një shqiptar. Pra është Zvetan Abazović. Sepse nuk është problemi pse i ndodhi Petraq Milos, pa mund të ndodhi një shqiptari, mund të ndodhi vetë kryeministri, një shqiptari nga Shqipëria. Ore kujdo, pse të ndodhi? Ajo pikë e Muriqanit është si pika në Morin Kuksit. Pra është një pikë e përbashkët. Ti nuk kalon dy pjesë kufirit. Ti ja dorëzon pasaportën policisë shqiptar dhe ta e policë malazes. Pra është një pikë e përbashkët. Madje më ka habit që nuk ka reaguar as policët ta. Dhe u desh, kur e nxorën media shqiptare këtë gjë, ajo kaloi pa zhurmë. Kur e ripublikuan mediat malazese, më në fund u mor vendimi. U tha sot që u identifikua ai polici dhe ai u largon nga puna dhe komandanti i tij është pezulluar. Dhe pash një koment që thoshte Dritan Abazović, i cili vinte në diskutim faktin se pse profesori kishte përdorur kamera, por familjarët e tij kanë përdorur kamera. Pra, po të mos ishte e kamera, nuk do kishte asnjë provë që atë profesorin e kishin dhunuar. Prandaj për fat mirë, ato xhirimet kanë
kanë zirën pa. Na vlejtën se çfarë ndodhi. Po ai ishte një rast të tilla nuk ndodhin pak. Edhe në doganën e Hanit Hotit. Por ne i anashkalojmë me idenë që të mos krijojmë probleme me fqinjet. E mira është që ne këto raste duhet i bëjmë shembull që ato nuk duhet ndodhin. Sepse thash, mund t'i ndodhi një qytetari të Kosovës, mund t'i ndodhi një qytetari të Republikës Shqipërisë apo të Republikës Maqedonisë Veriut. Sepse janë të shumtë ata që shkojnë gjatë sezonit veror për pushime në Ulqin. Dhe sigurisht, nëse keni vërej gjatë verës, ata janë shumë dashamirës. Sepse po çojnë para atje. Po çojnë para. Kurse në këtë rast, unë nuk gjej dot shpjegim, edhe nuk gjej dot një motiv çfarë ka detyruar atë oficerin e policisë malezeze të krijojë një sjellje të tillë, dhe ajo që më shqetëson më mbrapa është pikërisht mënyra për ta zhvlerësuar atë që ka ndodhur. Jo, ajo duhet i jepet vëmendja e duhur që të mos përsëritet më. Dhe ne duam s'duam, fqinjet tanë nuk i ndrojmë, nuk i kemi zgjedhur ne. Absolutisht. Pra fqinjet tanë është Republika Malizi. Ju nuk e keni zgjedhur atë Serbinë. Ne nuk e kemi zgjedhur Greqinë. Pra ata janë fqinj. Ne brenda atij kodit komunikimit, kodit etikës, brenda komunikimit midis vendeve fqinj, sigurisht ne duhet të ruajmë integritetin tonë, duhet të mbrojmë interesat e qytetarëve tanë, duhet të respektojmë interesat e tyre, por nuk duhet lejojmë që për të patur një imazh fasad që kemi marrëdhënie të mira, të pranojnë të keq trajtohen bashkomasit tanë si në Malzi, ashtu edhe në Serbi, apo dhe në kufirin e gorë me Greqinë. Kemi shku me blok 2 marketingu dhe shpiktuj në fare shkuar në pjesën e fundit. Marketing kthehemi pas pak.